nuk mund të gjesh mangësi, sepse atë ka përsosur Allahu subhanehu ve teala. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Sot për ju e përsosa, sot e përsosa për ju fen tuaj dhe ju plotsova të gjitha mirësitë dhe desha për ju të jetë për ju islami si fe. E ka përsos Allahu azza wa jalla këtë fe. Nuk ka mangësi në këtë fe. S'ka mangësi. Sa do që ti mundohësh me gjithë mangësi, problemi është që ti nuk jetë e kuptu mirë fejnë Allah të zëgjel. Ti po e mërë, po e ledzën, pa të në mërë ti për me kuptu Kur'anin, ti du të me ditë kur e zbrit kjo ajet. E zbabu në zull, shkacet e zbritjes, pas taj me i kuptu, për çka o zbrit kjo? Na po i spjegojnë për shumë për kufrin, shirkun, nifakun, mëkat, a ki po qëfar detajzime, që vetë musliman që janë besimtar, edhe nuk i din këto detaje, shumica, ti që si kërkon me fi, je filozof, e po dën me deshifru, po themi, kushtimisht Kur'anin. Edhe merë një jetë aty, një jetë aty, nuk din kur ka zbrit, kur është anullu kjo si dispozit, edhe po dën me godit, po e godetaj, sepse s'ka të menë qërë mja këthy, edhe fut dyshime, edhe sa i qitë, këta ka dale fol tipi. Tak. Tak, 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 asë nuk kërcënën, qërë muslimat e kërcënëjnë, edhe dalin pastaj në pozit të palakmushme tek pjesa tjetër që jënë edhe ani edhe këni. Këtë del tipi i bën videot, për një ditë dy i bën 10 milioni viewsa, qështja është nuk është të kërcënimi, ti e kërcënën, këtë në regullë, avutan, për nuk ki dobi, ko dobija? Së është dobija? Dobija është mi athy dhëmët, po themi kushtimisht, mi kapë. Fjallët e ti, tak, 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 qdo fjallë. E jo, subhanallah, se i pash debatët i këshyra vashkohet të fundit, kjo filozof, ateist, filozof, s'po thot aja ateist, unë po thot, egziston apo nuk egziston zoti, jënë të ullumtu me një aspekt, nuk thot agnostik, mirë po kjo filozof, kjo tjetëri filozof musliman, pas, nuk mund është me debatu, se ky po debaton, ky filozofi musliman po debaton me një metod që nuk ka bazë në Kur'an edhe në Sunet. Bile bile është rrezik që edhe ky filozofi musliman mund diku prej filozofisë ateiste. Po, është rrezik. Nuk goditet e kota me metoda të kota. Ma në du të me pasë këtë.